Risia jote, Bleon, nuk ka qenë vetëm në veshje. Po. Ose më saktë në zhveshje. Mendon revolucioni. Po. Por edhe në tekste këngësh, nuk a ju mbahet mend juve ajo kënga e madhe, ti nuk dinas me malyp. Ha? Sa e bukur. Bleon. Realisht unë atë këngën e kam bërë dikujt. Më thënë është histori e vërtet mrapa këngës, nuk është tamam, tamam. Si, nuk është tamam. Si. Ja ke bërë dikujt? E kam fjallën që mbas çdo këngë timen, sigurisht është një personazh i vërtet që është marrë. Ore lëri këtë këngë deri. I gjithë që ka ndodhur. Jo, unë asim dëgjon lëri këngët, po flasim për këtë këngën. Këtë këngë ti nuk dias në malyk, e ke bërë për dikë? Po, çfarë problemi ke ti? Aman, po s'na i the këtu. Na e thuaj tash ku ç'është ky? Jo, po nuk është më rëndësi tash me u marr me emra. A është tash në për këto media televizione, domethënë sigurisht është bërë shumë i madh tani, është normale. Ai ka qenë i madh që atëherë, po gjithsesi është bërë shumë i madh. Këto janë njerëz si neve kemi marr fenomenin. Okej, një sekond. Dhe unë dhe Agim Doçi e kemi bërë në këngë, domethënë është fenomeni që ndodh. Atë kupton, nuk është. Okej, një mundësi është pyesim Agim Doçin se ai duhet ta di. E dyta është që të mendojmë pak. Ai është i madh tani. Është diku, është i madh. Por edhe ka qenë i madh. Është në politikë apo në biznes? Sekonda me telefoni. A, nuk e ti zemër, nuk e ti... Mos të shkruaj ti. Jo, një sekond. Jo, sa them emrin. Të shkruaj ti? Nuk ta them emrin, nuk je ti. Mos u shqetëso. Si. Si. Po, një sekond, po mbi të mu telefoni. Një sekond. Kush të mori ti? E, ta dini kush po merr tash. Alo? Po, si e? Jo, nuk je ti, jo. Nuk po flasim për ti, më. Po na shef. Nuk je ti, jo, nuk je ti. Nuk je ti, më, burë, nuk po... Po, si jam budalo, burë, ta them e emrin ta të shi, më së bë... U shotu e ati më bëdhe dhe vës të tamë, thuj. Okej, okay. Mi, a, që hamë drek. Drek, hamë drek. Do t'i them unë, do t'i them. E, po që jam bërë këta njërë. E, kuptom se hape këtë lojë tani. E, po ne përna shifën gjithë më burë. Një sekund. Po, alo. Na, foli vetë. Mos ta mërzit zemër se nuk e ti le e këtë punda, një sta bëndë të këtë punda shi le e këtë, miru pafshim. Miru pafshim, nuk e ti. Po përse a fike? Po ta shikot. Duke ty i madha e jo mua. Shi, mori prap. Alo, po jo vla nuk e ti, nuk po fletë për ty. Jo, nuk e ti. Pa tjetër, do ham dark. Unë jo, ti. Mirë vla, mirë. Ajde, kalofsh mirë. Pu. E, po që ka të meshme. Po gjithë. Përfundimisht nuk e ti. Mos në diskuto para atë punë. Jo. Jo, pra jo, tani. Unë jam kalama, ko tani. Ti e shok, mos nga tro kekun me burekun. Folin që kërmalit. Alo. E vla. Po, edhe unë kam shumë qef. Po, bë. Sidomos kur del atje në parlament. Ha, ta thash. Jo. Okej. Mirupafshim. Fikë. Kujti bie vjeta, është e vërteta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeti! Jes ky! Është ky! E po mirë pra, ta mbaj, kështë ta mbaj, ta qëtësohemi pak.